Qyteti dytë më i madh i Ukrainës, Kharkivi, është vënë në bombardime të rënda dhe sulme të pandalshme ajrore nga Rusia që prej fillimit të luftës. Zyrtarët lokal kanë thënë ndërkohë për BBC-në se ata po mbledhin dhe po ruajnë çfarë kanë mbetur nga municione që Rusia ka lëshuar mbi qytet, përfshirë fragmente raketash dhe predhash. Prokurorët lokal thonë se raketat kanë shkaktuar vdekjen e qindra civilëve dhe se shpresojnë që ato mund të shërbejnë si prova në një aksion ligjor të arshëm kundër Rusisë. Hetuesit e kësaj prokurorie i lidhin mbetjet e predhave me informacione mbi sulmin specifik, në të cilën ato janë përdorur, si për shembull numri i çështjes penale që i përket një sulmi specifik, adresa dhe informacione të tjera që nevojiten po ashtu. Ndoshta këto mbetje do të zhvendosen diku tjetër ose ndoshta me to do të punojnë ekspertë nga vende të tjera. Sidoqoftë, Ukraina po merr masa që në të ardhmen në përballjen me Rusinë në një gjykatë kriminale ndërkombëtare të flasë me fakte.